Çfarë të hani në mëngjes për të bërë më të bukur? Çfarë të konsumoni në mëngjes për të qëndruar në formë apo për të dobësuar, për të pastruar organizmin, të keni një lëkurë të shkëlqyeshme apo flok më të bukur? Ja cilat janë disa nga ushqimet më të përzgjedhura për këtë objektiv. Mëngjesi është vakti i parë i ditës, është momenti ideal për të furnizuar me energji. I konsumuar në mënyrë të rregullt bën pjesë në brendësinë e një diete të shëndetshme dhe të ekuilibruar. Një mëngjes i mirë përmirëson në çdo moshë shëndetin e përgjithshëm të organizmit, ndihmon për të zgjuar trupin dhe trurin dhe për të mbajtur linjat. Por çfarë është mirë të konsumohet në mëngjes, sapo të zgjohemi për të pasur më shumë energji, të ndihemi të ngopur dhe pa u shëndoshur, për të pastruar organizmin e të tjerë. Një këshill për të gjithë është, nëse lini pa ngrënë mëngjesin, është e mundur që ditën ta nisni të lodhur. Kështu që ndaloni me evitimin e mëngjesit, apo duke konsumuar mëngjes jo të ekuilibruar, të blerë në rrugë apo ushqim të lirë dhe jo të shëndetshëm, sepse siç dihet dita e mirë shihet që në mëngjes. Hidratimi thellë me ujin e kokosit. Konsumimi i panxharit në mëngjes ju lejon të keni një lëkurë të shkëlqyeshme. Mëngjesi ju ngop me bazë drithrash integral. Pastroni organizmin me moll. Mëngjes antioksidant me bazë boronice. Detoksifikoni trupin me çaj jeshil. Rritni mbrojtjen imunitare me një mëngjes me gingerfil.